Ta duash, apo ta oresh, por në fund prap do ta duash. Ajo është djali I artit Kosovës, që la Londrën për të luftuar në UÇK. Ajo është djali që Kosovës I dhuroi një nga monumentet më të bukura të lirisë. I solli Kosovës qindra shpërblime, po e kthen gegnishtën e Kosovës në standard. I ka sjellur Kosovës luanin në argjë që askush deri sot nuk e ka bërë. Dhe shumë tjera që do t'i shpalosim sonte tash. Ju e dini që më e mira është të pisuaj është Pozhegu Brothers, e unë në studio, mirë se erdhe, I them, Fis Ismailit, Fis mirë se erdhe. Kush, bëll me më qëre konga, për dhe ti me këtë intro kështu, më më qënove bëll se... Unë e veç kalzova diçka që është e vërtet, kur gjës rita e... E rritë pak, po... Ani qëta është të kalzoj që e finën e ti. Falem pak për fëmirin të ndë.
Qarë nëzonë si ke qenë, fminia si ka qenë e fisit? Gjithasht, ka njerës që edhe se din që na jena... Na jena kohë fmi në jere. Fmi edhe fmi tafërt, se edhe na rritin më hol, edhe familjarisht jena të lidhon vlazën të kena, babalor të kena vlazën. Fisi në kom djallë të agjës. Edhe në Adelina kom qikë të agjës. Edhe na rritë që aty një më hol, edhe paka shumë fminia ndërdania të rëkonë. Pas që atë kohëm kërë në qëtë kurrizi, na këna qëllu që atë e në rritë. E në rritë qatë periudhë ku dilëshim ka fiqat kurrizit edhe sot dilëshim më knoqë, qatë dilëshim e më rrujtë për... Milicis. Për milicise, për halëve që në shkaktëshin. Për ndryshë unë e më konë në zonë shëmbullorë dhe në vitë fundit. Vitë fundit rrash dashnije dhe... Që atërë u përda taku me Laurën. Edhe adin kush pa të lëmë provim vitë 4. Kush? Në gjmetin s'pahiju. Normal. Po, pasha zotin. Në tërë natë farë krize që adin krejt. Në në konë gjërënata e fundi që e këna kry, shkollën e mesme në Sami Frashër, atër i Vëllëllari Barë. Do me thonë, masa saj i pa të nëzirë krejt prej objekteve shkollore, i kanë njësën për shpijau. Njëm konë nën të njëshë, njëm konë gjenata e fundit. Në qatë lëmë, në qatë si, njëgjë shkonë në lënë projëm dove. Kishu bo që shkove në Angli? Në Angli u detyroa me shku se që atër njësin lufta në Bosne, edhe ta mën që e gjenata jonë 72-73 i rekrutojshin për ushtrit Jugoslavis. Edhe na e nakon që a i brezi ma i rezikum... Po, që u këshin ushtarët e vdekon, e mbojnë me... Edhe u këshin ushtarët e vdekon, qysh për shanë lëshe jashtë, ishe jashtë të u këthy në shpet, në alke milicia, ta Merkelet i nëftimin, e shishe që e 72-3, edhe... Sni ishin piti e monja 2 javë, 1 muj, veç kur të këtheshin me kufonë. Me arkivallë, po. Edhe që ashtu më rrana natës këm dalë. Do me thonë, oko një moment ku edhe mu patënon ndirë me mlypë, me shku në shtërisë. Edhe ndirë të vishin, së kom qëllu në shpe për fatë mirë. Nesër më në Itali, nesër më në Shkup, për Shkupit në Itali, nesër më në Mëngjesë. Do asë kom rrimo përshëndet me shok, asë kush pa qëllu, Arben Agaj pa qëllu aty, Laura qëlloj se edhe ajo bilet njëtën ndërtes me ty ka e tu, qëlloj aty u përshëndetëm edhe eca. Pi Italie, mas një muje, u dasht të motra që jetoj kja tje, pa aty ishë ngosht edhe s'kishë mundësi edhe një talisë. Kështë që amë bo, Laura erdhë, Laura akon 17 vjeqë, unë 18. E, Laura dhe Edin Milano kemë qenë. Paramenon një 18 vjeqë, 17 Milano, veç vetë në stacion trenit të imenu që apëbojmë që tash, ku pëshkojmë. A, na menëshin që mas 3 muje kryt lufta e klejëm e stishim, këna pas 4.000 marka, që apëbojmë, ku pëshkojmë, që shpjabojmë, unë dojshë anës ose i kisha dëshok, ajo dojke në Londër. Me Londëra ishë opcion i dytë, dhe vendosëm e përfundum Londër. Londër përfundum si turista, 6 muaj e kishe vizën turistike, atër me pashaport Jugoslavis ke mujtë me hi në Angli, të epshin një farë vizët turistike, dhe adin kretisht përkosisht, da me qëto pare, pak me punu në zezën, këse, po adin ty menu që i krytë, lufta në Bosnë e klehëm, luftave që këtë ju përketsu, situata të ju përketsu, neve nga skadun vizat, edhe u dashtë me ljë pazil. Edhe qashtu, 18 vjeqë, tërpërdore me një 17 vjeqë, anglisht sa dishim për shkollës që, edhe me gjuj qashtu për njëherë në një venë, ti dush më gjindë, edhe masena asë se dishim kur kena më këthyja, asë sa ka me zgjatë letrat me marë. E të kur lypë azil, ti marën krejt letrat, së mund është asë me uthtu,
do më thonë, na kem qenë si të mshilun, t'izolum 7 vjetë, që aty. Që ato 7 vjetë, që ti se din, a ka me zga 3, a 7, a 5, ti dush me anis me ndëtu një farjetë. Ta shtë diqysh si rrishim, si me një kom, a din, kur zbohë shpije, a, se din, a ka mu kryna, shta qa e luft, a ki mu këthyja, ta shtë si as a ne, as këne, është, si so e litë. Po sa shish kur jetë 18 vjeç. Edhe mas 3 vjeç, smushim mas me studiu, se si refugjat dush me tu 3 vjet për me mujt me marë burs me studiu, kështu që u dasht që ato 3 vjet e para me punu. Edhe rasti si Laura me 7 zonë, lindi vigani, unë 21 vjeç këm qenë. Të me thonë, vigani ka lindë korrekt, na dytë kena njësë fakultetat në shtatorë. Që atër nga erdhe nonat, e nonat edhe jemi edhe Laurës, shkëshin e qëshin viganin Laurës me jep gjinë pa uzë të fakultetit. Nuk o kojnë jetë e letë, po e këm pas një fmini matë privilegjume edhe unë i falenderona fakti që është dasht me më gjujtë në qasi situate, se kisha përfundu shumë i lasdrumë. Po thua? Po, shumë i lasdrumë. E kështu Londra më ka kalitë. Dhe aty mas një detyrua, adin për një jetë një matë mirë në Prishtinë që e kemë bo, me shku me fshi, me gry poda, unë kam arrestë këmë mujtë me punu kurse, edhe këmë postë të këtë gjata dhe i trash, këmë qene, së përshane për tavolina musil, po këmë loene, këmë shqit këpuca, këmë shqit fustanat grave, këpuc grave, këmë provu plët dhe profesione, për cilave këmë su. Një kosisht të ashtë i u dashke me majtë familje, me financu studimet, se bursas me aftojke, me majtë viganin që ish i vëtsër, edhe me punu sa hertë mëj, kurtë mëj, kom punu edhe kështu sigurim në një restoran normal të në kënjeri. Kama puna mësë me punu sigurim. Po që interesantë që asë njerë si jom rëjë me kërkonë. Kur? Hisë që ishë kurë. Prej Anglisi e këthy me luftu në QK. Qka e shtyri një djallë të Prishtinës, milion gjithat mirat Londër, për cila do të klasim ma vonë, që i ke arrit edhe mu këthy në luft. Unë e si shua këthy kurfis. Paramendo që farë citatë, isha më vitën e fundit në universitet, në 98-ën, kur ndodhin prekazëm, në Ademjashore. Edhe doja që atër shkurt masasaj, une që atër më nuk shoha në fakultet. Do më dhëmë vitën e fundit, te për marësi, derin fund vitës këm shku në fakultet, se unë zeva me shku luft. Doja që ka qenë u shtarak maherët, taj u shduk, edhe dishin që atje o shku, po zdishin ku o shku, asë që kaos, asë kaos, asë kur gjo. Edhe unë zeva me shku te për. Edhe një moment dikun ka maji, ajë mentori jemë që kom pas për tim diplomës, a që një profesor iranian, gjysë iranian, gjysë britanik, më tha fis, e pa ajë që isha shqesu shumë, edhe mikën mu, miki gjysa vitit fundit, tha, ngomë, tha, kryje, tha, mas në vendosë që ka përbënë, vish kryje fakultetin, po ti shtyj krejt datat e provimeve, mëso, kryje që tim diplomës, edhe më një mojë shumë, edhe i kryva unë e kretë, tërë edhe vera, më shkë kretë vera të i mshelë tonat, edhe diplomova. Diplomova në fund verës. E mas në këtu si u qëtësu, situata pak ish fundin në të tetës u qëtësu pak, po asë dishim ku o doja, asë e... Diqysh të në kohën sintetik isha. Në anën tjetër, ti veç e ki kryu një farjetën në Anglije, ki kryu fakultetin dush me gjithë punë. Edhe gjithë punën, hera parë në profesion temi. Para prakisht përnesha përkëthyse, si përkëthyse, masin, adin që kjo u upgrade-a pi pasruse në shetëse në kseje, dikur përkëthyse, përkëthyse fitëshim shumë mirë. Dhe të dy t'i lam punat e përkëthysit, me njësë me punu në profesionet tona, se krytëm fakultetin. Po. Edhe ramë shumë në rogë, e këshim pas kursy pak, edhe ramë shumë në rogë, po është sakrificë që ti do me, kur do me ndërtu një karierë. Edhe gjitha një vend punës ekstremt mirë edhe shumë, shumë i lumë të më punoha një tre mujqë aty. Në ndërko njësin ato me... Edhe
Ta në kohën këna bo aktivitete, një shoqate këna po studenta shqitar, krejt protestat që mbo që atërë në Londër, kërë më ledhëshin këto samitet, G5-at, G7-at, na këna dalë, këna organizu krejt protestat. Dhe i organizoshim te për bukur. Që atër pa dola slogani NATO e just do it. Po, po. CNN e krejta, dhe në konë një farsenit që pa da bohe. Dhe diqysh, kërë anisin ato me sulmu, s'kish mos kupte me najtë. Diqysh, me najtë televizor me shyrë bota të ta qiru venin e ti që atër kecuc që së 7 vjetë e s'pëbën ku gjo, në ndërkohë që dhe kisha ma letrat, kisha më shumë u thtu, unës më shumë e ka përdiqë ato. Po. Dhe o kone ajte e di, në punë, hina në internet me shuj lojmen, dhe vigani që atër ka qenë 4 vjeqë. Edhe poshtë një lemë, s'pëm këtot ku ka ndodhë, një fmi e këshin marë 4 vjeqë, tash e patën sulmu një shpi, edhe dishin që a i fëmija ka pështu, edhe këta kanë marë. Ne e sërit, a i fëmija ishme ku foma tjera në këse. Po, tash tregime që i thëshin, e kampanjes të e marë fëmin, mas në të nese e kanë gjithë me ku foma, kur e kanë këshyrë trupin, a e ka pas krejt me djekën e cigareve. Edhe a nisa me kajtune, se paramenësha viganin, ka tërves, sa ka kuptu a i pi krejt që saj. Edhe paramenësha viganin të thonë, a din, në një qasë situatë, të thonë, kushen qëta ogjat që pëmunojnë që shtu, pëse përshymin cigaret, zdi, a din, hina shumë kesh. A vishë që më quë, ju këmë thonë, aty në pëjci në ljuft. A ta e, qysha e normale, a din, mërë njësër pusheme, di që kone ajte, se më thanë, mërët prantë të më pusheme, këtho të anën, a monit koft, a din, ti më nëshme kontribu në mënyra tjera, a din, qënë para, a di shka, po, unë e rrugën kërsh tullë që se puna e me parë. Në thë zhonë me nëzipër në në qëtë rrugë edhe me qukë. E lemo me qukë. Thash, oke, a i tha, po shkoj, thash, në shpje, ju lamërë njësër, a din, qa më bëjë, se më thanë, shko, a din, vish fladit e krytë. Njësër jë më shkua dhe i kom përshëndet. So e ku një gatë shënë fisë me u përbalë me qësi sene, qësi të merët luftës, a nështë të... Ishë bëtë zera, adhe në jëmë konë aerokremi zgradali, adhe në jëmë konë në rritë Prishtinë, une një kufon... Edhe vendose me shku. Një kufon një të kompo, kur njëherë para banese një burë plak me bicikëllu pa të rëzua, ka posu në zemërë, ka dekë që aty sa ishën në të lujtë, kur një të kufon së kësha po. Kër një të revolës kësha prejk, edhe asë dita ku përshkoj. Për fatë mirë në thira në Ljubljanë me pytë grunë e dajës ka o daja, se kërkush se dike ku është. Ajë që lënë Ljubljanë. Edhe thëtë ju në ka dumë ish ardhë mu pa me familjen mas një vjetë i vishë mu pa, se dike që njësë ofenziva në koshare, ka dita, frajere ka thonë përshkoj përshina me familje, po këthejna. Edhe ty u këthy, rastësish kejt u lajmru, Tashtë e une, kisha pun jash, se thëshin, hajde një mobilizimi përgjithshëm ish, hajde një krejt me luftu, po, hasretat mës hajde një, ajo që punoni jasht mës hajde një krejt, unë edhe hasret, edhe punojshë a jasht, edhe krejt, edhe tash, për thëmë, doj, sa është përdu me ardhë, doj, tha, aja kemë sy, tha, është po, tha, ku për takohëm, asë nuk më tha, je asret trusbethën, falë shpeje, asë nuk më tha, bo ma bip që aty, asë nuk më tha, je asret, asë nuk më tha, ripuna, anaj sen, tha, aja kemë sy me ardhë, për dënë me ardhë, po, edhe, masë një familja e patën me dasë qapë, se i tha, ti fisit me ardhë, adin që shi tha, këtë ja bo aty në po, njeri për dënë me ardhë, adin që s'po vinë edhe jo, adin që shi, doja qase, edhe gjithë kom dashtë për qatë drejtsin e tim. Edhe takohëm në Itali prapë, qyshja ka njës ketë në Itali prapë, të motra në Itali u takumë, edhe unë e shkova dikarë në një vend pa njoftën, në cilën doja veshë më kalëshu në shtabë, dhe më ka bo pishitujtë së njëhëm na. Opa. Ma miro për ty e për mu, se a e dike që farë fërkime ndodhen, na nuk një mësë i kalëzë kërkuj që më ki dojë, se në shta ma shumë rëzikosh se që i bë mirë vetës, adin. Edhe deri u plaguaj, kërkurse ka ditë në brigatë që e këmdojnë. Në ndërkohë që onë e në brigate kriova një farë
reputacionit temen, adin shpika sene, adin përgjimin e kom shpikone, i kom gjetë do pajisit sërve, a kom njës me ngu edhe, mas e anje se më nxerim formata për tyne, edhe një që shumë në bona, kushtime që të dhëmë shpijun e brigadës, se i mërshavesh, ata edhe i përkvesh, a nxeshim i formata. Një që shumë bona një reputacion temen, ku mande ju kalzojsha pikajt për i vjen rëziku, e i paralemrojsha, një që shumë bona si një farë, ma bëshin si Guardian Angel, kishe ponarun, e diqysh e kryoa një reputacion që mas një doja që ish komandant, kërë u pjagua, kërë e mërën vesh që unë jëm një pitina, u konfuzu njerës, diqysh krej ke o konë një përvoj ku jëm shku me një ven krejt pa njoftun, edhe s'kom dita sa këthena gjalla jo, familia ata thëshin, a, ku përshkën me dek, kritikaj, ku përshkën me dek, më përshkën me dek, më përshkën me luftuë, me fituë, më këthi gjallë. Dishysh qatë menci, kur të kesh që përshkën me bo një sen, me kry qatë sen, jo me lonë gjysh. Me lonë gjysh, po. Dishysh edhe me qëfar menci e futësh në qatë, dhe ajo pëndikoj këtë. Pëndikoj shumë.
fesi e themelus edhe drejtor kreativ i kompanis Karrota, e bashk themelus i restoranit Hamir dhe qendrës fitnesi Transformou, e tjera e tjera që do t'i përmendim ma vonë, po du me më tregu me qka merët Karrota edhe qka e bën restoranin e fitnesin të ndryshe nga tjertë. Unë që shtash fakultetin e kënkry për design, multimedia, web, me maru website-a edhe qatë punë, ma se se një maj mirë që më pandodhë kër e këmë shu qatë punën edhe që pa dashiru, ke që më thanë të presim kër të kryt lufta e marujtë të venin e punës. Në që të rushlirova. Dhe si u kry lufta, unë nuk theva. Bilun këtu, thash po rria dhe pak atë dhe më po knashna me kësia ta po më thirin. E, u kry lufta dhe këtë pun. Edhe u këtheva në pun e vazhdova karierën. Edhe kom najtu në një 60 tjera. Jo, po, pinon të derin 2004, në 5 vjetë pas në najtë, kom najtë, kom punu në Anglisë. Më do ke vetja shumë i papërvoj me ardhë me bo diçka këtu. Unë e disha që industria kreative në Kosovë nuk o kërka publiciteti, reklamat, website-at, dizajnin, përgjithsi nuk o kërka, po nuk të shadhe me arë që ashtu tek me një fakultet pa e bodë dë përvoj pune. Edhe vazhdova dhe në 2004-ën, një me punova në 2005-ën e kom njësë Karrotën, se fillimisht pa të njësë Rotën edhe ti je konë personajë i reklamave, kërë që të në Spider-Manin, që ajo konë Spider-Manin edhe X-Menat në kanë këthy në Kosovë. Napi Marvelit i bletën drejtat me publiku stripa Shqipë. Po atëherë stripat pa të në rase, u zbulu interneti, u zbulu PlayStation-i, pa dalë, e stripat rënë, mas e Marveli u rrimë këmbë kërë anisim i qitë filmat. Po në qatë periudën, në krejtë botën rënë stripat, e na deshte me këthy atë kulturën që kena pas të edhe e tatë pi stripave sërbisht që i lezojshim, na deshte me këthy Shqipë. I bletëm drejta shumë shtrajt të Spider-Manit edhe të X-Menave, ti e konë reklamë si Lara Crofti, Pate Veshe, krejtë, bënëm të madhe, po i hupëm krejtë parët se njësë nuk lezojshim. Jënë konë original ata, të përkëthymi, pa të më përkëthy te për mirë, që aty pa të më përkëthy gjegneshte, e shumë shumë mirë ka ndalë stripat, po dështoj si biznes. Edhe mas njëna pak i nati, pak fakti që jënë këthy tash, adin, diqysh s'ko manën këtu me bëaj gare, sa nej, sa kënej, Laura su në ka përbalu heqë këthimin tonë, di që shajë pa të mësu në Anglijën, e me jetë në Anglijë o konë shumë a mirë. Edhe krejtë qaj filimi i karierës te me Karrotës 2005-ën, ka rezultu me ndamje për, adin mund ka kushtu martesë. Me martesë. Si Laura u këthyje dhe i mund djemë me veti. Në një farë mënyrë unë edhe u shlirova pak se disha që djemë për rritën me një nonë të kujdeshme edhe në një venë ku arsime është i shumë a i zhvillu me krejt, edhe ajo mu mas një madhan një farhapsinë mu përkushtu ekstrem shumë. Edhe unë Karrotën për 2005 se u dhej që është agjenci publicitare, dhe bojmë reklama, bojmë design, bojmë website-a, bojmë gjithë shka. Edhe kena shumë projekte që kena boje, qmime ndërkomtare krejt. Mas një ra në 2000, mas një mas, ko gja do vjetë, mas një dhe fix dhe vjetë, u trasha shumë Adelin, 180 kila. Edhe 2014, kur në mandatin të në parë, dhe më thonë, e nëzë kena vë folë për ato, vendosa më u kila, li qëtash në antorë konë. Edhe i hupi 60 kila onë. E një me njerës të më panën, më shquishin, e kom motivu shumë njerës. Hala njerës të nalin rrugë, më dhe në që jëmë konë, që jëmë bose, të kom pa ty edhe i më vetë. Edhe pas që si një fanjeri që kom ndikim tjertë, edhe që gjithmonë mundu me shpërnda një fan ndikimi pozitiv, e pas që hej, mëj qëta me që tutje. Edhe qëllëm një, se une vetë ndrova stilin e jetës, ja njësa me unë ngëshneqëm, ja njësa me ushtru, edhe qëllëm një palestër, edhe një restoran në ushqime qëneqme, që me bo si një far klubi, ma shumë është nuk o fitness që i thojnë, po është si një klub i shëndeti si healthy lifestyle club. Po. Në një fa klubi ku njerës të kanë stilin e jetës që si që dojnë me të shneshëm, vinë ushtrojnë që aty hajnë mire dhe takohen me zveti. Që kjo është koncepti dhe ideja.
palestra si palestra është më vërtet ekskluzive, por që halovi njës mja njës pak më thellun që punën e healthy living, të më thonë, jetesës ma shneqme se alo, adin diqysh, po, bre, po, po, për këte nuk jeni pula, adin, po, edhe pula është shumë e mirë, ka proteina, sa dushe krejt, po, masin varë, ta hanë me lkura, me palkura, qka, dhe detaj, shtë, a i që për me kompira ajo. Por që qitojen, do më thonë, gjdo biznis që e qeli, mundona mundërlidh diqysh me ty, diqka që marrë vesh, po, gjithë se si e me diqka që nuk ka veç biznis që pëm pare, po diqka që mujë mi kryshë shnisë. Edhe që tu po duhe edhe mi vedisu njerës që jeta shneshme me të vërtejt adin edhe të bën qatë periud që je me tu marahat, po edhe mërnu ma gjatë. Po, i kim bi 2 dekada eksperiencë në komunikim kreativ. Po, 25. 7 vite ke punu me kompanit lidere në Londër, si që janë Cisco Systems, Apple Europe, British Airways, Barclays Bank, Mattel, Channel 4... Sa ke mujtë të eksperiencë me përdorë në Kosovë, fis, që e ke marrë atje? Po, që kjo eksperiencë mu më veqën për tjerëve këto, po. Do me thone, pas ke përdorë? Absolutisht, po. Se thash, që unë e zdishta mu këthy me njerë, pa e bodë dhe përvojtë. Puna e me parë ka qenë për Apple Europe. Do me thonë që kjo Apple, qëtash atër o konë, Atere e këthyn Steve Jobsin, se pëdin e kam preashtu dhe vetë, që atere e këthyn Steve Jobsin, a i qiti ata, a i me e katë me njyra që në kona, dhe njoj portokal të i gjelbër si bombona që u dokshin. Që atër pa do që e linë, kër e kom nisu me punu fushata e që ati produkti ecke. E une, njëri thjeshtë që ja kom mirëmbajt website-in Apple, po për që asoj kom su, masin për aty dele janis me bodi shka unë pa ta boni, pa ta dizajnu një poster për Apple në qatë kohë, që pa të publiku në pareze. Një shush kër janis me bodi, si se anë e thuhej, ka dalë se për mësha. Po apet isha i pasigurët më këthy në Kosovë, pa e bodi do përvoj. Edhe rastis, fati e mi mirë që është Apple, Cisco Systems, British Airways, Channel 4, krejt do brende, ku mu ma dhanëve të besimin me thonë që hej, ku do që shkoj, unë e komë mujtë me menagju, qëfar do brendi që të ma gjojsh. Edhe masin me karotën, janë njësëm kreqet përvoj, masin ajo veç përvojën e punës temë, për dhe mënyrën që është funksionojnë kompanit në Angli, ambienti, hapon, njerës që mujnë me komuniku me zetin, në tavullin e biljardit që atin që është, kreqë që ato e mundu mi repliku, edhe me kryu një farë ambientit, kanë shënë zyre, e konti edhe në zyre dhe të najgjët. Edhe zyre ti ke pasë në dryshe, komplet në dryshe për zyreve që jemi mësumi pa këto. Qashtu, kreqë që ato i ko marë për Angli e kom pru këto, edhe qashtu i ma njerës ma të lumëtën, qashtu e ma në shpirtin e ekipit, qashtu rinë a fërtyne, unë nuk e doj vetën kur me një dhëmë tjetër me hi në zyre, unë qatë e mes, adin edhe qatë e shohëm, qatë e gjuhëm, qatë e kreti bojmë. E vetë qashtu i nëzirë ma të mirën për njerëzve. E qatë adhe na jena ma ndryshe saj për këtë kretë punve kreative që kena bojët. Fesi e shqiptari i vetëm, dhe me thonë edhe Kosovë dhe Shqipni që e ke fitu luanin e artë në kanë. Kalëzëm diçka ma shumë për këtë shpërblim? Deka 2013 e më koni vetëmi deri në Rusi, kështë të më thonë në rajon e krejtë, po. Konë shumë sa njëri. Po, se luanin e artë, s'kom di gju, po. Tash një kompani, Beogradi ka fitu një 2, në ndërko, të më thonë, për 2008-ës, 2013 e në kam fitu 2-3, një kompani në Zagreb ka fitu, po para asoj kërkus ka pasë. E këto kom rastis me Newbornin, dishush Newbornin, ka njerë thësha qysh, së kon shni me projekt shumë i madha, din gjithë kush që kryon në dishka, kur je njëson artist vetës, si thëmë, po njeri kreative, kur je kreative dhe kryon në dishka, një liber, një poster, një skulptur, një, ti do me lonë një shajnë botë që edhe masit tekshti ajo me e tu, adin si gjithë piktur, gjithë liber, gjithë kongë. Ti e din mas mire, edhe ti e kantore, edhe sa kanë me tu kongë, tua masit, edhe që ajo është e arritur. E ta është ti kur për pje me maru monument historik, që me mu personalisht u lidhke edhe ma emocionalisht, se une
kom qenë luft, unë kom luftu për Qicën. Ta shumë po luftoj edhe në fund unë pëjom qaj që pja qësë pikën të i kryu monumentin. Profesionalisht ai ma mshel ke mu një farë cikli. Cikli. Që... Kom kujtu që ma kam shil ciklin se me cikli i qelun se i nga ma se në politikë. Po, po në që atër kujtu isha që më shil e ciklin mu ka dok një boni maj masëve tjeta. Që është mu ka dok? Se dyqysh, jo gjithmonë unë është me kriju monument me cilin adhen mas, kure din që masit dekësha i ala ka mu festu që aty shumë e shumë vjetë mas. E, që është në djesi... A e ke paramenu që ishë përblehet që ashtu në njëherë? E kom paramenu që ka mu bo shumë e madhe. E kom para me ndonë. A ma luani në artë në kohë, në fesë? Po i tash... Spesoj pas... që e ke para me... Qire, se ti për me marë pjesën, kanë dush, do me thonë nuk thirin ata, ti dush me që me, okay. Me kësi. Do me thonë me vetë faktin që e kom që... E ke ditë. E kom, jo, kom shpresu. Ke shpresu. Jo, me ditë. Kom shpresu. Po në nani e refitu më Clio në Argent në Miami. Një muj maherë. Dishta me të pyte dhe për shpërblime tjera. Një muj maherë dhe fitu në Klion e Argent Miami. Po tash ti se din, si me Oskara që se din, dhe unë e se disha që shë procedura, po... Aj, po neve në vjen për Amerike në vjen letra... Në vjen letra një muj maherët, një muj gjysë maherët, në mënyrë që... Sa ta e din që të vynë viza për Amerike, adin në mënyrë që ti më bugati me vizë me marë pjesë festival. Edhe unë në banjë në konë të bugati me shkun shpe. Ullën, shole, kërja njëse me ardhe se mesat, ajo letra kishë mëri në zyre. Edhe paramendojnë, ta shuqova me marrë telefone, pilizoj, ta shte pilizoj, 15 mesaje, stafi të thonë urime, urime, fitum klio, urime, urime, edhe unë si ju besojsh, adhe isha këta, se nësë si raporti kjena që elshojmë një tjetër fora, adin, kubre e murën veshkja, adin, një muje gjyso festivali, adin, edhe pëthire unionin, thash, Qa u bo, tha, ka letra, a, ta ty kaj, ty u gzu atje. Ka letra, këna fitu, këna fitu. Jo, vëdhash, jene ty baj gara, adin. E kanë shuna e letrë vetë, këta, najsen, adin, po malshojnë. Tha, shjepja letrën, njonit që zdin anglisht. Edhe epja telefonin. Që letë ma letëzën, a i zdin anglisht me shpik, adin, a i letëzën që shohë. Edhe aja nisim në dzu, congratulation, you won, unë në shole, ullëm, gjatë, o konë, s'di që me thonë. Shfar në gjenje. Mas në shku, Miami 5 dit, kitë pare që e konë pasë, e bëhina 5.000 euro kredie dhe këtë që e këna pasë, që ty i shpenzumë, se tha me fitu më qita, s'këna me fitu kur gjëtë tjetër më korë. Po, edhe hajde. Po, na e qumë festivalin ndryshme, se jëmë, Sikur me qysho Sundance Festival, Oscari, Palma Art, kinematografio që ashtu në fushën tonë e ki kanin Clion, London International Awards, Golden Ram, janë disa festivalin, a që më tonët. Dush me pagun, se cilën 700 euro pagun, edhe masën aty është një me, janë 30.000 punë shkojnë, pëtyne 300 fitojnë qmime. Do më thonë, vish 1% në krejt 30.000 punt më të mira në krejt botën, vish 1% e ty në fitojnë qmime. Po sa që është në kanë, kanë jo është adin ashtu i paprekshmi, edhe, oke, qumë në kanë, edhe në thash në kanë maksimumi mu short list, do më thonë, mu nominu, mu në listë ngusht me hi, është maksimumi që mu i me shpresu, bile edhe agjenci që hi në listë ngusht, ato e njenë si si arritje, adin? Si kur nominimin për Oscar. E majnë me në hanë, në konën e vështë që i kësha borë shëkumla në Miami krejtë paret, adin? Në Tiranë, në konën e hanë, edhe në shtatë dilshin shotlista, dilshin lista e ngushte e fituzve në kanë për dizajnë. Edhe më kujtojtë më në shtatë, më në gjesë flajta ta natën, në t'ja borë i freshtë, t'ja borë i freshtë, t'ja borë vështë kur du lista, prrrr, kër e kom pa aty, Unë shkova në kanë me marë pjesë festival. Kër më kanë thirtë nesër, do më thonë, të mërkurën u shkep keqmimi, ata një ditë ma erën, të herën, thanë, që, adëna i po thirë, dhe e, tha, nesër, tha, kime ma në 6 gjysë qmimi në kësi, u thash, po, ka dalë, ka dalë, ka dalë, qëfar qmimi, adëna, unë pëdisjëm në listë të ngushtë, për qëfar qmimi, e, tha, nesër në 6 gjysë, tha, aj, menoj ke që unë kanë jëm, së zakonisht ka drejtorat kreativ, krejt aty në festivali, mledhër, adin, unë në Tiranë, 6 gjysë mramje, meta,
Așa, mai me dit që akon fitu një ere, tha po are, adena ai shtut. Oh, how nice, adena adhe krejt e u bo, kishe fre, atjena, të kajt, adena, oh, falenderit, salami mirë, adena, po që po këshyre me që dikon me marë, se unë smoje, falenderit, shtut. Se na në akon pjesë një rjetë, unë jefshim, kisha njerës që shën kanë, kërja ka nisë me në thira ta. Ti dush me orë, ti dush me orë, kjo është një njëtë, kjo është një njëtë, kësi, oj, kjo ti dush me orë, ti pa tjetër dush me orë. Mullena me gjithë një shoqë në Tiranë, që ka agjenci turistike, për me qelë në ora 8 mrami, me qelë agjencinë, me ma marë një biletë, mu njësën e të njësërit Tiranë, Romë, Romë, Nisë, Nisë, Kanë, me shku me marë shmimin. Dhe shkuaj atje e harroj këpucë atë me. Edhe më shkon të në dita në kanë, ditën ma të lumë të një teme, sa të shkruj ke dush mu vesh smart dress në ceremoni, shkon mu të në dita me lykë fucë 49. 49? Kërkahën kanë s'ki shkëpucë 49. S'ki këpucë 49, më sëngjoj kërka i gjeta ma në fund një partë, shkëpucë ma shëmtu me njëtë. Shkoj dita me ty lykë këpucë, ku shkova në ceremoni, fitun do brazilianve shko rodal njoni me dres Brazilet e me patika, a kupa, krejt kupa. Ajë që kështë respektu kodin e veshjes. A shumë fjeshtë ka? Kur fitun do japënes, du njoni me kimono, me nale, me qerapa që veshën ato nalet. A kupa, one krejt kupa, mu më vike marrë me dal me ato këpuca. Tregom... Ja ku jemi. Tregom që veçtimun është qmimin matë malë që e ka marë Kosova edhe Shqipnia me këthyn në odiset këpucave. Pasha dhe po. Pse hynë në politik? Pjesërisht, një pjesë e malë për paknaqësisë. Me të vërtit 2010 që për mu në biznes ka qenë shumë viti mirë. Adin, bëshim pare, punëshim krejt, pos mrena në shpirë su një sharat. Edhe, unë e kontributin ta në politikë, gjithë më në gëmë pa minimu të diku në fushatë, se jo më marë vetë në politikë, edhe unë e ty sen e ma të kundër ta se unë e politikas njëtë s'ke pa. Edhe një, unë e që shpendi për qelë frimën e re, edhe të shkoj në zyre. Shpanë komunizmi për qelë parti, po, qështu të ashtë qëtë, ashtë zemrën qëtu mi ta olim për talo. Këtë qatë ki fushata, këmë t'i bo papare. Veç për du ti një me me fitu edhe një me me bo një fa ndryshimi. Edhe herë në mëna qashtu, edhe a njësa one, me të vërtet nëse të kujtojtë fushata e ferit, a një pse feri ka përfundu që ato zgjede veç me 2%. Figurat e ferit që ndalë, Shpendi, Dardan Sediu, Puje, Demaku, Linda Shala, Ilir Deda, kë... Gashi, be, Aroenin, matematicienti, gjeni që konë... Jo, amnin, si a di. Po, bre... Qëndrim Gashi, më të gashi. Qëndrimi, qëndrim Gashi, falë qëndrim. Po, veç miki për një moment. Sali, sali, u e... U bëndo figura të cilat fushata edhe një me ngriti, se një fushat shumë e bukur pa qena, dhe në më patabo një, adin që është talodhen me foto krejt taj që nësjesin ftyrat e vetën, a pa të mbu billboardat e bardhe dhe këna shuit s'ka foto, ne jemi, ne du më Kosovën faqe bardhe. O, po më kujtë edhe, po. Edhe veç bardhe. Dishysh, që ato figurat e ferit, ma se kërë u futën me vendosit, kënë të partë që fitun dhe shka. Me në herë në gjithë të para, Shpendi u bo kretarë. Unë e Puhia dhe Dardani i kemë matë vëtu në Prishtinë. Do me thonë, kalëzoj që fushata jonë, fushatën që gëmë bo, ka pas një farë suksesi për me ngritë politikeshte, mas një qatë frymë, mas një unë komponu shumë vetë vendosje, vendosje ka pas një farë, po mjo do ke ngurtu, do ke kështu, une jo munu me bo, mu dok ma qelt, ma e, adin fushata me zemër, në 2017-ën, duhet të ndër njën konkret produktave, krejtë njën konkret produktet vetë vendosjes, adin, tërë ma bëshin s'kan me t'lonë këta ty zemër me përdur këto, e normale sene, buf mu përdur ke zemëra, buf efekti ish super, super i malë. Edhe kontributi jam o konë fushata,
Po tash në munges të kandidatve, unë një farë figure, kombo një bonim një shenë njerës, janë njësa me boqë se fërka në Facebook a esene, u bona një farë figure, edhe përfundoa si kandidat, pa e pas njerë. Po mbas të ena të kur hen, ki një farë përgjësia, dush me mësu. Po mbas të ena kuptova, se unë krejtë të shasë që se këta din ma mirë, se unë ty menu që me vetë faktin që këta janë këto, adën që është më rollin këta, e ta ma në qëndrimin, të shasë këta din ma mirë, se unë mbas të ena kuptova që unë pasha zodin, disha plecane ma mirë se ta. Edhe u habisha që anë mundun... Që përdi më mirë. Anë mundun që një me kishe debila aty në kuvend. Debila. Me plët kuptimin e fjales debila ke pas. Që zdi që nësë kështë shkrim lezim. Në mazë dhe që qyshë e mbo qëta. A dhe në përë mbo ty vjetë vota, ty marë pe familje, kushereve, na që se me të njofshëm na jë. Se sozërbe me ma 7.000 vota mu bo... është e sëzër, varë të qysh, se 7-8.000 vota vynë me hi deputet më bo. Masena mi bo, unë e dësha votat e vërteta mi pasë. Unë e bile me shpendit, ja vësha mësëm përmen televizor, se s'po du piteje mi pasë në e fëndi mese. Hish mësëm përmen, asë mësë shuj status për mua, asë hish, po du unë e me pa, vish për Facebookut, sa njësë për më votojnë. Edhe po, komja lëmë vetit numërin 51, që kur t'hi naj, me dit që për mua shku që aty poshtë, po du me dit votën tenë vërtet. Edhe herën e parë kënë 7.000, herën e dytë kënë 17.000 vota. Edhe ty masën për kuptën që ka dalë që në t'i bodi shka. Jo në t'i bodi shka të mirë që po ma besoj njerës që ta. Edhe që ashtoj e munu, po masën e... Jete sociale i përmende. Masën e kuptoha që politika së për mua. Je i drejt për drejt, i sinqert, shpesh edhe i ashpër. A i friksohet diku i fisi? Jo, më shpat. Jo, më shpat. Në që shpëm doke në luft, ka i kësha e tuta. Edhe nashta edhe sen i mira, jo. Po, një ma jetë e shlirë, mos më të më të kërkujna. Ma e mira. Edhe del ku del. Mun ka dal një jetë e mirë. Kërsime ke pas bolë? Po, kërsime. Kërsime? Do me thonë 2010-ën, kër i patanisat edhe pimpsën, se kër i kombo do sul me kështu të maksi, 2010-ën i u pa krejt shokt. Kërku së rike me mu. Prej frikës, ha? Apo? Jo vishë pritëshin. Nita, kalëzëjke, do me thonë, unë ndamë i laurën, tash bashketoj me Nitën që 15 vjetë, dhe Nita që tash të rafshë ka, dhe në që rafshë ki, edhe atërë, tha, kuzhina, Nita dhe tha, ti dilësh edhe unë prishave që apo e sklëdën në nëjsejnë edhe kërës e sklëdën kja din, okej, pështoj edhe kësa jere. I hu pa shokë, sërishë me mu. Do pi fakti që i në vetë vendosje, se unë njëhe, se sot jërë në vetë vendosje. Por e meno. Që ta. Do tjerë pi tutës që pëm gjonë di shka. Njerë e ditë me dardanë se dio në hetë, është për ta frenë shpesë se me të mdi ka vonë, kër afrum të kjeri dardani për këshirë për funi. Në shala i le qaj të këshirë për funi, tha, për mos ka në e sen, dhe shpesë që të pëdën që shdo këtë bomba, pëdën që shdo këtë bomba, për tha vish për këshirë që aty, se dha shala të një dritë e ku që kështu ka me të kalzua. Tit, tit. Edhe me shmëntu e dhe... Fisa, petë ma mirë me këshirë, bre. Edhe për kritë me këtë humore, këm këthy gjitha, din. Edhe... Një pik e fort në karierën tonë, dhe është satira politike Pimpsons. A do të kemi vazhdim Pimpsonsave? Shumë ku diko në zemra për Pimpsons. Par promë më shujti dhe kush. Par promë më shujti dhe kush. Fiski, sot dush material. Sot dush material me janis. O gjithë ka pas material. Gjithë ka pas. Gjithë. A dhe në qysh qaj ku vend o është mi këshyra ata është me nejtë që të pak që të kim material, që dek të kesh. Feed me. Dek të kesh. Unë jëmë që tash në një pozit, i këmë do vjetë, jëmë në një pozit tjetër një teme ku asë lojme së përdu me këshyrë. Hishë leshe me më hongër për kërkon e për kurgjo. E këmë prej se kom dalë për politike, ju kom këthy dashnis teme dhe punës që e bëjë mas mirë një jetë. Edhe o ty mes shumë mirë, edhe në ty knasë, edhe Nita ta shkanis që dy jetë e gjysë përpunën me mu, prej se ka ardha jo, pesfishu puna,
do me thonë Nita gjithë kohë një drejtori që më ka mungu mu. Edhe na gjithë kena punu mirë bashkë, me Nitën e kena bo një boni në bashkë, adhe në pa Nitën kur si shbo një boni. A e ka ngulfat politika, kreativitetin tënë, se une e kom pas që të përshtypje kur të kom pa deputet? Po edhe jo, po edhe jo, tashti dush që atë kreativitet me përdo në mënyra ndryshme, ku je ma i limitum, adhe në së munë është që me shoa, dush tash me këthy, me përkëthy një fargjue. Ki kohë ma pak? Po jo, po. Kom pas kohë ma pak nështë ta për klienta, për kësej, po. Po fushatat politike që i kena bojnë kon shumë kreative. Do me thonë, unë e qatabil edhe masterin e krya Corporate Communication and Public Affairs. Krya master për me mësu ma shumë për fushata politike. Edhe qatë kreativitet masin e këtë ishin që si duaj të ndën blej Shqip, në që si far fushata, që i bëshin protesta për parula, edhe që aty rike ajo, ma shumë se për klienta. Ka gjithë kësës për humor, me qenë se je një nga njerëzit me humorin ma unik në Kosovë, definitivisht. Dibe, Adeli, zdi, aden di qysh unë qështëme, aden edhe në shpe, edhe në zyre, gjithë ka, aden mununam, edhe në ledhet ma serioze, ma serioze najsan une, adin e shusha naj por dhe bësha najsan me shtinjes me kesh, adin ti qysh... It runs in the blood, po mdokë. Ti qysh adin po geta, adin, edhe babi u konë qashtu, familjarisht jena, adin, edhe babi u konë njeri ma serioz në pun, kur viken shpeja, adin, janë iske me këcuj balet me breke e me majica, adin, edhe kërkush se ka njoft në ashta qatë pjesë të babit, po ti që ty kesh. Unë së mujme najë serios 5 minuta, sysh, anë këto më ledhet, adhen ku kreta, adhen më rralë shumë shto të sanë, unë e lëshësha najë fore, lëshësha najë zoe, beshtisha me kjeshtë, si këmë lënë kërë hatë, do vedhe ju për ngaj keqa jose, adhen se masena atë qëndrimin së më të shetaj, kërë anis, adhen kërë, adhen kërë të shlirojsh, adhen me kjesha. Që ato akum pas gjithë edhe mu, adin, unë një borënin vetë se kombo, unë e kombo një borënin me ekipën teme, e kombo me Nitën, e kombo me njerës me cilët unë i nëzisë me nëj, si udhetë, si kompani, si nëzisë, me nëzirë senet mira, me më një mund proces kreativ, ty shti me kesh, ty postu. Normal. Edhe ty shush, masen shpe, adin, qysh jena në atë farë momentin ma serios, diçka dhut me shuna i fore, me kësi pak me me... E që ajo tash... Adin, i këm bo 50 vjetë, ashti mo, adin, qenën e vjetërë së në mësën 3-4, mo, në qësi, o, adin, kur janë njësën, do me më thona, si lu ma mirë, bënu ma serioze, do, adin, shkrujnë, adin, do shmo ka dzu ma serioze, me pastru fjallorin, me kësi, e cala ile 50 vjetë, i këm bo të që tashe jemi të mësua, adin, edhe qka, unë e këm bo që këm dasht një të në teme, dhe më shmilun të në me qëta, diqysh, qashtu qështë e këm dasht, e këm kalun, ashtë asë jom njeri maj pasu më bot, shpirt nështë jom shumë i pasu me njerës, me sani që i këm me kushën teme, adin... Si kur të bëhej një film për jetën e Fisit, a i dëtë quhej jeta e mrekulueshme e Fisnik Ismailit. Me një sens humori që kërkon nuk e lenë indiferent, Fisi ka arritur që të pasuroj jetën tonë Kosovare dhe kjo është një vërtet shumë e madhe. Me reklama që gjithë imsojnë për mensh, me stilin politik shumë të moderuar, ndoshta te për të moderuar për Kosovë, me qiltërsin e djallit që nuk e ka asë një kompleks, aj tash është një nga figurat kyqet botës moderne shqiptare. Ku e ka fundin, kreativiteti, originaliteti edhe sukseset e Fisit, këto nuk e din asaj vetë. Më e mira është të fisuaj mbetet po Zhegu Brothers, e unë me qëtë mi ju uroj një natë të mirë, Fisi, falim dirit, shumë të honkësha. Zemrën. O, qëfar, o, zë qëfar emisioni. Zemrën.